Iar filmul de două texoi să mă moment istoric, ne acel nic veriu, ne shqiptar te quajm një nëntor tjetër për bar shqiptarët, kras dy nëntorve që i kemi në Shqipëri, kras ditës kur edhe Kosova u pavarësua, vetësua dhe u krijua si shtet, prandaj është një arritje epokale e rëndësishme për të gjithë ne që do të duhet ta materializojmë, këshënuar edhe hapat më të tjeshme në vazhdimësi drejt të rumbullaksimit të barazis, drejt një kohezioni më të madhe dhe shoqëror. Sa i përket pyetjes se si do dalin rezultatet nga zgjedhjet e ardhshme, edhe pse kemi kohë, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe shqiptarët janë maksimalisht fokusuar që fronti pro-europian i forcave progresive europiane të shënoj fitore, që ta mbaj Maqedoninë e Veriut në binarët e perëndimit e asesi mos të lejoj që të rëshqas e të merë do një kurs tjetër drejt Moskës e lindjes në përgjësi. Me këta i referoni mundësi si fiton vëmëroja? Prandaj, jo, ne jemi fokusuar që forcat progresive europiane, të cilët kanë një orientim të pastër e të qartë europian, të fitojnë zgjedhjet, të kenë mundësinë për formimin e qeverisë së ardhshme. Ndërsa Bashkimi Demokratik për Integrim ka linja të kuqe, pavarësisht se kush fiton zgjedhjet në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Linja e kuqe e Bashkimit Demokratik për Integrim, po mbase kjo është vullneti i gjithë shqiptarëve, është respektimi plot i marrëveshjes së Ohrit, është respektimi i marrëveshjes së Prespas, me cilën u ndryshua emri i vendit, është respektimi i marrëveshjes për fqinësitë mirë me Bullgarinë dhe miratimi i ndryshimeve kushtetuese. Këto janë linjat e kuqe të Bashkimit Demokratik për Integrim që asesi ne nuk do të futeshim në ndonjë lloj bashkëpunimi me parti të cilët nuk respektojnë këto katër postulate, tre marrëveshje dhe një proces. Dakor, që... vetëm lejo të kthehem pak kujtesës. Ju jeni futur në një qeveri edhe me ata me cilët luftuat me armë. Pra, ju keni bërë zgjedhje të vështira, ndonjëherë edhe të kritikueshme, por sot në afat gjatë duket që kanë qenë lëvizjet e dura. Nuk e di nëse marrëveshjet e nënshkruara nga Ohri dhe nga Prespa, si është formula e formimit të qeverisë, nëse mund të shpjegosh shikuesit të Shqipërisë. Pra, është ai që merr më shumë vota nga Partitë Maqedona, Veri Maqedonase, dhe ai që merr më shumë vota nga Partitë Shqiptare, automatikisht ulen dhe flasin të partë për formimin e koalicioni, apo zgjedhja është e lirë? Zgjedhja është e lirë, mirë po Bashkimi Demokratik për Integrim më vitin 2006, vetëm sa për ta freskuar memorje, edhe pse i fitoj zgjedhjet në mënyrë absolute në blokun politik shqiptar, pikërisht ishte VMRO DPMNE, e cila mori për partner një parti më të vogël, dukshëm më të vogël shqiptare në qeverisje. Dhe prej asaj kohe, ajo qeverisë zgjati 15 muaj vetëm se s'kishte kapacitetin për të qenë funksionale. Pas 15 muajsh u organizuan zgjedhjet parakohshme dhe sigurisht se Bashkimi Demokratik për Integrim, siç ka fituar çdo lloj sfide elektorale deri më sot, e fitoi edhe atë sfidë, u bë pjesë e qeverisë dhe ne u angazhuam fort aso kohe që të instalohet një parim. Parimi fituesi me fituesin të bëjnë qeverinë. Por arsye se do të ishte e pakuptim, nonsens që partitë shqiptare të garojnë zgjedhje kur dihet se Partia Maqedonase do të merë një parti satelit shqiptare dhe do të si fasad do e prezentoj për para opinionit se ja, gjoja se ka shqiptar, reprezent shqiptarve atë. Prandaj, ne fuqishëm jemi të koncentruar, maksimalisht të angazhuar që fituesit e shqiptarët të jetë pjesë e qeverisjes, për arsye se në këtë mënyrë manifestohet vullneti i komunitetit më të madh
Dhe është korrekte. Dhe është korrekte. Vetëm problemi është nëse kemi një mekanizëm vetëm për ta shpjeguar përpara opinionit edhe në Shqipëri. Kemi shumicën e dyfisht në kuvendin e Republikës Maqedonisë së Veriut. Shumicën të ashtu quajtur të badenterit, por ligje të rëndësishme që janë nga sfera arsimit, kulturës, që tangojnë të drejtat kolektive të etnive. Por poshtë që me shumicë votash nga numri përgjithshëm i deputetëve në kuvend, nevojitet edhe shumicë votash nga deputetët që janë të komuniteteve jo shumicë. Dhe kësisoj ne duke marrë vullnetin e qytetarëve, duke na besuar shqiptarët, neve, ne nga viti 2002 e deri më tani kontrollojmë shumicën e dyfisht, që do të thotë se pa ne shumë ligje të rëndësishme nuk do të mund të votohen në. Atëherë Arbër, për të vazhduar këtu dhe për të përfshirë dhe mentorin, këtu dalin dy çështje, dy probleme të cilat ne mundi diskutojmë në këto pak minuta. E para është që nëse i besojmë sondazheve, i bie që partia e parë Veri Maqedonëse do të jetë PMR-oja dhe partia e parë shqiptare do të jetë BDI-ja. Dhe duke ndjekur logjikën që edhe ju e ritheksuat, thashë shumë fillimisht, po ju e saksuat pas asaj që ndodhi vitin 2006, i bie që prap BDI-ja duhet të jetë partia që duhet të flasim me PMR-on për formimin e qeverisë. Ndërkohë që PMR-oja ka tezat me cilat, si tha, ju e thanë, gjenden për te vijës kuqe që keni përcaktuar ju. Kjo është e para. E dyta, problemi i dytë që mund ta diskutojmë është fakti që siç u pa edhe në kuvendin e Shkupit, disa deputet shqiptar refuzuan, dhe për mua dolën kundër historisë, pavarësisht arsyeve që ata mund të kenë nxjerrë, të votojnë Talat Xhaferin si kryeministri par ose më saktë leta themi ndryshe, si kryeministri i katërt shqiptar në Ballkan në historinë moderne. Pra këto janë dy probleme, cilat e komplikojnë pak situatën politike të shqiptarëve, po dhe të Maqedonisë apo jo mentor. Gjithmonë nëse nuk do të ketë edhe listë përbashkët LSDM plus BDI, se është dhe një skenar i tillë që plusin e dim që LSDM-ja është nga partitë Veri Maqedonëse, e vetëma që ka tentuar të marrë votat nga shqiptarët, bile ka patur deputet. Ka marrë 70.000 vota. Ka patur dhe deputet të etnis shqiptarë, komsi shqiptarë që kanë qënë në flamurin e saj. Pra, cila është formula që keni menduar, Arbër? Zoti Balla, është e rëndësishme që shqiptarët vazhdojnë të jenë faktor, po Ali Ahmeti, kur ka qenë në pozitën e gjithmonë të kingmakerit në skenën politike të Maqedonisë së Veriut, vetëm të mira ka pa vendi ynë. Që do të thotë se ne, në vitin 2016, VMR-oj fitoj zgjedhjet, dy deputet kishte më shumë se sa lidhje social-demokrate e Maqedonisë. Po qeveria vitit 2017 u formua nga ne dhe nga lidhja social-demokrate e Maqedonisë. Po me tensionet forta, me tensionet forta. Se nuk ishim, se nuk arritëm marrëveshje me mandatarin. U ju dha mandati Zotit Gruevski aso kohë, mirë po nuk arritëm për arsye se njëjtë si sot, edhe aso kohë, patëm vendosur linja të kuqe për bashkë qeverisje. Mirë po, prapë që të ndërlidhe me atë që ka tha dhe Zoti Nazarko. Është herët po bëjnë analiza shtesë, po bëjnë vullumtime shtesë, po shikohen e analizohen opcionet se si forcët progresive evropiane në Republikën e Maqedonisë së Veriut dë vazhdojnë më tutje për të drejtuar vendet. Ne e kemi të domosdoshme, e kam atë të domosdoshme dhe krejtësisht është e padëmshme për vendin, për të gjitha bashkësitë etnike që të miratojmë ndryshimet kushtetuese. Këtu po ju flas edhe nga cilësia antarit grupit punues për draftimin e propozimit për ndryshim të kushtetutës. Asgjë e keqe nuk i ndodh asnjë lloj, asnjë bashkësi etnike në vendin tonë nëse pranojnë ndryshimet kushtetuese. Po për fat të keq, VMRO DPMN, qarqet nacionaliste në Republikën e Maqedonisë së Veriut kanë gjetur këtu teren për të përfituar në bazë politikës ditore. Fatkeqësisht, në kurriz të interesit të qytetarëve dhe në kurriz të shtetit. Prandaj, është herët, kemi kohë para nesh,
po shqyrtohen të gjitha opcionet që forcët progresive europiane të fitojnë zgjedhjet. Ndërsa sa i përket opozitës shqiptare, disa parti të opozitës shqiptare që janë me nga 1-2 deputet, do duhet të kësoj se ne si parti politike dje dhe ne emër të subjektit tim politik kam shprehur keqardje për vendimin e tyre të gabuar dhe janë rreshtuar për fat të keq në të njëjtin grup me nacionalistët Maqedonas, me VMR-n dhe me partinë e Maj.